ngjarja e rënd ka ndodhur në malisht të Korçës, ku një vajzë e mitur, 16 vjeçare, shfrytëzohej për prostitucion. Për këtë ngjarje, në pranga kanë rënë dy persona, përkatësisht tutori Marcel Baçi, 26 vjeç, dhe një klient, shtetasi Selam Hyka, 41 vjeç. Ndërkohë nëna e të mitrës, në një prononcim për mediat, ka deklaruar se vajzën e kërcënonin që të mos tregonte. Sipas saj, e mitra i kishte thënë disa herë se do të vriste veten. Sa i ku me martohu me një qunë. Po ku i ku me atë qunin? Po nuk e di u e i ku. Kur fole me vajzën, qa të tha vajza? Po nuk me tregon të në vajzë. Po kur e pyete? Po nuk tregon të se i ka dhe lajzë, mos tregoj i ka. E kështë kështë nuk? Sa unë kjo do mritëm, te do mritëm, si dhe rëmë. Sa dhe e ti që do mritëm? Prej sa kohë është vazhdojnë të kjo? E gjenjën të anë, unë e shpinja në shkollë, a e gjenjën të anë. E një gjeti këtë djallin? Ta i vinë të nga i ra këte me matonë, këte lartë, unë e pashë. E i thashë, më thajnë me këte. Këshu, jepë të legë vajzës? E gjenjën të anë, unë e shpinja në shkollë, mami i tha ma pëjdi rrugën. A u ja. Tha i dhenë, di vëzbyrinë, më të japa litë ati, tha. A ti në bunë të kalbe. Po sa vjetë është vajza? Ka është e vogël edhe. Në të klasë është? Këtu në pirkë është, po të tërë nga thimë këtu. Gjuna është, apo jo me... Pre sa i muaj është nga të monte këtë djali? E nga të monte nga ira. Po sa koka? Po nga ira më nga të monte, tha. Kishte koka. Po jo, përveç djalit njeri tjetër nga të monte vajzën? Vini në këta për përgorije me mator këta. Vajta uan kova një në policia, a ju policia? Më bëjë gjenë. Mora politinë e malitit, unë një të dori këtu, dhe të dhishti këtu. Ju vetëm me vajzën jetone? Ka me maman time në shpiju në të. Ska njeri ti të rëshurë. Nëna e Marcel Baçit, 26 vjeçarit, i cili o arrestua me akuzën se ka përdhunuar dhe përdorte për prostitucion një vajzë të dëmitur në Maliç, hedh poshtë të gjitha pretendimet, a i thotë se ka qenë vetë vajza e cila nuk e linte të qetë Marcelin duke i shkruar. Zënë për le minuti. Ajo, di unë ajo, i e mërë të telefon, të i fliste, i vente, i shkruan, të i vente, jam më më thane dhe di e kur vajtan le minutë. Ajo i kishte fajt vetë, ajo ka ngatruar shumë njerës, shumë quna ka ngatruar, ka ngatruar ca quna që nuk janë për atë drejt me thëmë të shi. Lidhët që Marceli mund të këtë përdonuar, me ndonë që është e vërdet? Po jo, dhe të shi, nuk, ashtu, se nuk kam ndim të atilë, se neve nuk jemi të atilë, se ne sigur ku jetojmë një. Se të ishim ashtu e pahajdë, kishim ngritu një që kokë, ne s'kemi ta në bukën, vërdjerë, bukë s'kemi ta. Drejt me thënë, ja ku jetojnë me i dhomë, mora nusë me i dhomë. Nusëja po më thotë që i shkruante edhe Gertit edhe Marcelit. Po, po i shkruante, po Gertit nuk ja zgjati. I tha e shavin, drejt me thënë, a ju e shavin. Nuk ja zgjati shumë. Gjithashtu kunata e Marcel Baçit mban të njëjtin qëndrim, duke theksuar se vetë vajza e ka ngacmuar. Kunata e ti, thotë se 16 vjeçarja, ngacmonte edhe burrin e saj, por a i nuk mere me të. Marcelin e unë jam atë dhe Rëzhani, Marcelin e kam kunat. Qëfar di ti për këtë ngjarje? Kur u arestua Marcelin dhe për qëfar është arestua? Marcelin është... Thjesht e kanë erdhe në orë njitë natës i thanë që... Do të marrë vetë më pyjtje, nuk i thanë që do të marrë më brenda. Po ka që? Po për qëfar? E kështë denoncuar një femër. Valbona. Ti qëfar di në lidhe me këtë Valbona? Thjesht Valbona i shkonte vetë Marcelit në Facebook. I shkruat dhe vetë? Pa. Pa i sa kosh? Nuk e di, unë kam 6 muaj që kam ardhur, nuk e di fare njërë. Ku kam ardhur, Marceli ishte duke folur me të. Ishte duke folur me të? Flisje me të, pa. Qëfar thoshte Marceli për të? Marceli thoshte unë nuk e dua, pa jo e gësmën dhe vetë në telefon. Marceli. Flitet që Marceli mund të ketë përdonuar, mund të ketë abuzuar seksualisht me të, mendoj që është e vërtet? Jo. Jo, nuk e besë. Sa është një foshnjë, është fmi, akoma. Ka thënë njërë Marceli diçka për Valbonën, që farë flisnin? Jo, thjesht me ka thënë që vetë me kojmë, vetë me shkumë të në telefon. Unë e shkoja vetë në telefoni që e shkumë të burit i me. I shkruan të edhe buritët? Jo, jo, edhe burit i mi ka shkruaj të tërë ato e më kuje manjë që ka mardhun, i shkruan të i mjët të fotët e burit i me në telefon.
shkruante edhe bashkëshortit tënd? Po. Valbona? Po. Çfarë i thoshte burrit? Burri i thoshte që s'ke punë me mua. Fliste me dy vëllezërit, edhe me Marcelin edhe me Gert. Nga ana tjetër, vëllai i Selam Hykës, 41 vjeçari, i cili u arrestua gjithashtu si i dyshuar se ka kryer marrëdhënie seksuale me dhunë me vajzën 16 vjeçare në fshatin Leminot në Malish, ka deklaruar se policia duhet të arrestojë të miturën. Ai nuk e mohon faktin që i vëllai të ketë kryer marrëdhënie seksuale me 16 vjeçaren dhe shton se vajza i shkruante gjithë fshatit ku i ofronte marrëdhënie seksuale kundrejt një pagese. Edhe erdhën, u zinja që se jo kështu po kështu, i thash, më hajde thash të pini nga një kafe nga një gotë tuçat, çe çoni thash. Jo, ora ikëm thosh të mua me derush, jo, më tregon të mua thash. O budalla, o do. Jo, po do ti them aton. Moj thash, mbyll më gojën, bën një rush, mbyll më gojën se më nivin ata taku disa. Mbyll më gojën, ju puni këtu. Kur kishin lajmëruar policin, edhe në policit, në policinë ka lajmëruar një djalë, të fliste me një djalë. Ai thoshte janë në pjesë lamit, ai të fliste djalin, më le të djalën mua. Fliste një djalë, si e ke mbiemrin thoshte. Ai mori policinë. A kështë dojnë dashnora, a qarë muti kishte, a nuk e dim qarë dhe që kishte? Kur e policia? E policia, a i policia i zonës më një muaj. Po si ka mundësi, ti me ndonjë që vëllaj të këtë kujtë marrëdhënë e seksuale me vajzë? Po nuk e di be, unë se di unë, se më pra të punë shu, po kjo të shiu shkuan të rëshatit i shkuan. Të rëshatit. E në tjerë, atë me ndenë, e në tjerë atje, thot, ja, a i do një me mua, thot, duat 30.000 leka, qunave, dhe qunara kërën, i kënjen, dhe mashkë i kënjen të shkuan. E di pas e policia, e morën, dalë, më thashun, e morë, të si zdiqa. Nga të që ke folur me vlajnë, në familjarë. Po s'ka folur, ko kam folur me vlajnë në shumë? A ti brenda të tas me vlajnë në shumë? Po ti si me do, vlajnë nuk këtë kryer arë? Po nuk e di për gjallë, të theme që ka kryer arë, s'ka kryer, nuk e di e shumë. Sa mi sigur të shumë? Nuk e di. Mendoj që është, e kam bërë qëllimisht, pikërisht, vajza e vërë. Ora, ajo është budalat që fare, është budalat që kërë. Ajo edhe, janë matë rrugve, edhe do të fut, do të thresë policin, do të fut brenda, thot. Të terve. Ngjarja ka tronditur opinionin publik, ndërsa dy të arrestuarit pritet të dalin para gjykatës për masat e sigurisë.